Rende shumë palësh vazhdon të sulmohet nga hera e në mënyrë të vazhdueshme dhe Europa ka detyrë të punojë për këtë çështje. Ne duhet jemi të bashkuar dhe Europa duhet t'ia dalë mban për të sjellë një paqe të drejtë edhe kohë gjatë për Ukrainën. Dhe ne e dimi, dashur Volodymyr, që siguria juaj është edhe siguria jonë. Europa gjithashtu duhet të investojë më shumë tek mbrojtja e saj, sepse ne kemi mësuar që paqja pa mbrojtje është iluzion. Europa duhet t'ia dalë mban për të krijuar kushtet e duhura për të patur zgjidhjen e duhur për paqe në lindjen e mesme, sepse në rast se nuk e bëjmë këtë, kështu do të minohet jo vetëm siguria e gjithë Europës dhe vendeve të tjera fqinje, por edhe autoriteti e saj. Europa duhet t'ia dalë mban për të thelluar, por edhe për të zgjeruar rrjetet e saj të tregtisë botërore dhe të begatisë. Bashkimi Evropian është gati dhe i gatshëm që të luajë këtë rol të plot në këtë Europë të re, në këtë botë të re, duke punuar nga afër me të gjithë partnerët tanë europian. BE-ja e re do të jetë një partner i besueshëm për integrimin europian, por edhe për bashkëpunimin për energjinë, për sigurinë, për mbrojtjen, për të mbrojtur klimën. Pra, duhet përdorur kjo energji, ky motivim pikërisht për të ardhmen e fëmijëve dhe energjinë e mikut ton Edi Rama që të punojmë së bashku si europian.